Ambasadora gjermane nga Durrësi tha se palët duhet të zgjedhë një president që të përfaqësojë sa më mirë dhe densisht palët. Ambasadora ka shtuar se sinqerisht shpreson që të ketë kompromis në raundin e tretë dhe politika të zgjedhë njeriu në Durrë dhe kjo gjë të bëhet brenda limiteve që përcakton kushtetuta shqiptare. Hope of course that there would be a compromise. Unë bëj apel këtu të gjithë politikanëve shqiptarë që të zgjedhin atë çfarë i përfaqëson më mirë nga të dyja krahët politike dhe sidomos ta bëjnë këtë në kohën e përcaktuar nga kushtetuta shqiptare. Sigurisht që jemi në raundin e tretë dhe ka akoma dy mundësi, por ajo që unë dua të nënvizoj këtu është që politika shqiptare duhet të gjejë një njeri i cili t'i përfaqësoj ata denjësisht dhe të jetë përfaqësuesi i të gjitha palëve. Sigurisht unë mendoj që ky është një proces që i takon shqiptarëve. Këto deklarata ambasadora gjermane Holt Kemper i ka bërë pas inaugurimit të një qendre të re për një popullsi për rreth 60.000 banorësh në zonën e Ishkënetës në Durrës. Fal financimit të qeverisë gjermane, qendra sot për të ardhmen ka një godinë të re trekaçe e cila do të jetë në shërbim të komunitetit të zonës për integrimin e tij në jetën sociale, kulturore dhe ekonomike të qytetit bregdetar. Në inaugurimin e qendrës kanë marrë pjesë zëvendës ministri i Arsimit dhe Shkencës Nora Malaj, kryetari i Bashkisë së Durrësit Van Gjushdako, përfaqësues të UNICEF e të tjerë.